Përshëndetje nëzënës të dashur, jam Unjeta Sëbjani, mësim dhënë se biologjisë. Sot nga biologjia klasës së 6, do të mësojmë për një njësi cila quhet cikli i zhvillimit të njeriut. Kjo njësi nuk ndodhet në librin e biologjisë së klasës së 6, mirë po mund të gjendet si njësi në librin e biologjisë së klasës së 9, botimi i vjetër. Gjithashtu mund të shfrytëzohet ky prezantim për të marrë një huri të nevojshme, gjithashtu mund të hulumtoni në internet. Për ta kuptuar më mirë këtë njësi, fillojmë nga njësia më e thjeshtë, e cila është qeliza. Atëherë, çfarë është qeliza? Prej asaj që keni mësuar deri më tani, e dini se çdo organizëm i gjallë është ndërtuar prej pjesëve të vogla të gjalla, të cilat quhen qeliza. Pra, qelizat janë njësi themelore ndërtuese e funksionale e tërë organizmit të gjallë. Grupet e specializuara të qelizave krijojnë inde, ndërsa indet së bashku ndërtojnë organet. Në këtë rase kemi marru shambull organet që është veshka, po ashtë të truren, mushkrit, mëlqin, lukë, thenzorët e kështë me radhë. Grupi organeve të cilat kryojnë bashkë një funksion të caktuar, krijojnë sistemet e organeve. Këtë rase sistemi organeve të ekskretimet. Të gjitha sistemet e organeve bashkë e përbëjnë organizmin e njeriut. Femrat dhe mashkujt dallohen për nga forma dhe ndërtime, andaj paraqitet dimorfizmi seksual. Çka është dimorfizmi seksual? Dimorfizmi seksual apo gjinor nuk kupton një ndryshim i theksuar në përmasat dhe pamje midis femrave dhe mashkujve të rritur të një specie të caktuar. Cikli i zhvillimit të njeriut. E kjo ndryshim vrihet pra në pamjen e jashme tek femrat dhe mashkujt. Gjithashtu, dallojnë edhe për nga ndërtimi e funksioni organeve të riprodhimit, për të cilën do të diskutojmë pak më tepër gjatë kësaj kohe. Ky sistem përfshin organet e lidhura me prodhimin e qelizave seksuale dhe zhvillimin e pasardhësve. Sistemi organeve të riprodhimit ndryshon tek femrat dhe tek meshkujt. Pra në saj të sistemit të riprodhimit, femra dhe meshkujt e rritur prodhojnë qeliza seksuale. Kur këto dy qeliza seksuale bashkohen apo shkrihen në një qelizë të përbashkët, themi se është bërë fekundimi i qelizës vezë dhe është formuar një qelizë fekunduar e cila quhet zigota, nga e cila gradualisht zhvillohet embrione i cili për 9 muaj zhvillohet dhe rritet në trupin e nanës. Pra në foto është paraqitur periudha gjatë 9 muajve se si zhvillohet deri tek fëmiu. Andaj, që zhvillimet e individual nga një qelizë vetme e fritnuar që është zigota, zhvillohen miliarda qeliza të cilat diferencohen në inde, në organe dhe në sistemet të organeve me ndërtim dhe funksionet të caktuara. Me bashkërënditjen e veprimit të tyre, sigurohet edhe tërësia e organizmet. Zhvillimi individual i njeriut përfshin disa periudha, e ato janë periudha paraembrionale, pra para krijimit të embrionit, periudha para lindjes apo paranatale, koha prej fekundimit deri te lindja, dhe ajo e pas lindjes apo pas natale, koha prej lindjes e deri te vdekja. Gjatë këtij procesi, njeriu formohet në aspektin biologjik, mendor dhe shoqëror. Cikli i zhvillimit të njeriut. Njeriu që nga lindja e deri në vdekje kalon nëpër disa faza, ku secila prej tyre i ka veçoritë e veta. Njohja këtyre veçorive u mundëson njerëzve të moshave të ndryshme që të kuptohen më lehtë ndërmjet vete. Në vazhdim, po përshkruajmë në pika të shkurtra karakteristikat e këtyre fazave. Fillimisht është faza e fëmijërisë, faza e pubertetit, faza e rinisë, pjekurisë, pleqërisë dhe në fund faza e vdekjes. Faza e fëmijërisë përfshin periudhën nga lindja deri në moshën 19 vjeçare. Në këtë moshë, fëmija merr një huri dhe shkatësi të reja, por edhe fiton normat e para të sjelljes. Prandaj është domosdoshme që në këtë kohë të ketë dashurinë dhe kujdesin e nevojshëm. Në fazën e dytë të fëmijërisë, fëmija zhvillohet shpejt në aspektin psiqik dhe fizik dhe i përshtatet jetës në shoqërinë njerëzore. Fëmija në shoqërinë e moshatarëve, në qirdhe dhe në shkollë, me edukatorë arsimtarë, fiton kulturën e sjelljes, se dhe përqafon normat e sjelljes në bashkësinë në të cilën gjendet.
Gjatë kësaj kohe, kur fëmija fiton shumë njohuri dhe shkallësi, ai mëson të ecë, të flasë, e kontrollon jashtëgjitjen, urinimin, mëson të ushqiet vetë, të lexojë, të shkruar. Në fëmijëri, plotësisht zhvillohen aftësitë fizike dhe mendore. Krijohen bazat e sjelljes, kurrizhja, ulumtimi, loja, imitimi dhe format e tjera të mësimit që kanë rëndësi të madhe për të. Vulë të pësaqme, fëmijës i japë kyçja në familje dhe në shkollë, komunikime dhe njohuri të reja që ai i fiton. Faza pubertetet. Puberteti është procesi në të cilën trupi i fëmijës zhvillohet në një trup të rritur dhe bëhet i aftë për riprodhim. Kjo fazë përfshin rritjen fizike, maturimin seksual dhe psikosocial. Pubertetet e këfemrat fillon në moshën 11-15 vjetë, kurse të këmeshkojt 13-15 vjetë. Pra, gjatë pubertetet, ndodhin ndryshime fizike dhe psikologjike, kështu që fëmijët në këtë moshë kanë nevojë për tolerancë, mirëkuptim, këshilla dhe ndihmë të vazhdueshme. Për këtë fazë do të flasim më gjerësisht në orën e ardhshme. Faza e rinisë. Rinia, ose mosha rinore, është faza, etapa ose periudha jetësore e cila shpesh nënkupton kohën ose periudhën ndërmjet fëmijërisë dhe moshës madhore apo pjekurisë. Faza e rinisë vjen pas pubertetit dhe përcillet me stabilitet psiqik e emocional. Gjatë kësaj faze ndërpritet rritja ose ajo ngadalësohet. Në këtë fazë bëhet pjekja trupore dhe sociale apo shoqërore individit. Gjatë kësaj kohë i riu është i prekupuar me probleme të cilat lidhen me pamjen, freskinë, energjinë, të cilat njëkohësisht paraqesin edhe karakteristikat themelore të një të riu. Faza e pjekurisë. Faza e pjekurisë gjatë rreth 40 vite dhe në këtë kohë njeriu arrin kulminacionin e veprimtarisë së vet. Njerëzit e pjekur janë të gatshëm dhe të aftë të pranojnë martesën, të bëhen të lindë prindër të përgatitshëm, si dhe të kryjnë detyrat dhe obligimet në punë dhe në shoqëri. Pjekurinë seksuale të njeriut e përbën komponentja fizike, psiqike dhe shoqërore. Kjo do më thënë se në këtë ku njeriu, në aspektin fizik, është normalisht të zhvilluar dhe ai ka arritur pjekurinë seksuale dhe është i aftë jo vetëm për të pranuar dashuri, por dhe për të dhuruar atë. Pas saj kohë, tek femrat, prej moshës 45-50 vjeç, pasojnë ndryshime në trupin e saj dhe trupi i saj nuk prodhon më qelisa seksuale. Faza e pleqërisë. Faza e pleqërisë fillon pas moshës 60 vjeçare dhe përcillet me zvoglim të aktiviteteve trupore, zvoglim të metabolizmit, lëvizje të ngathta, të pakoordinuara, harres, humbje të vullnetit, pasiguri, shqetësim e të tjera. Plakja natyrale përfundon me vdekje. Faza e vdekjes përfshin kalimin e lëndës së gjallë në lëndë jo të gjallë. Atëherë, për detyrë shtëpie, pasi sot mësuam ciklin e zhvillimit dhe fazat të ndryshme të jetës, atëherë mundoheni që në fletuarën tuaj të vizatoni trungun familjar dhe të bëni një shpjegim për secilin anëtar në cilën fazë ndodhet. Antarët e cilët i takojnë të njëjtës fazë, i përshkruani në një vend, pra, si që është paraqitur edhe në figurë. Falimin, nderit për vëmendjen, shpresoj që e keni kuptuar njësinë, shihemi në orën e ardhshme.